nderuar shikues të emisionit Reflekto, ju përshëndesim nga Zvicra, nga televizioni Syri. Emisioni Reflekto, si kur e kemi thënë, u kushtuat të gjithë mërgjimtarve, pa marë për arsysh ku kanë mërguar ata. Sot në emisionin tem, kam ftuar dy zonja, Shqiponja Zahiri Vrajoli, e cila është nga Prishtina dhe jeton në Zvicër, si dhe Margita Tanungshaj Raja, e cila po ashtu vjen nga Kosova, nga Gjakova dhe jeton në Zvicër. Mirë se keni ardhur në emisionin Reflekto. Mirë se të kemi gjithë. Mirë se ju gjithë. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit shumë. Margita, ti e njeh gjuhën gjermane si kur me qenë një zvicrane. Edhe dialekt, edhe zyrtare. Po, të dyja. Si e kemë sutje? Unë jam marrë në vitin 1999, mas lufte, dyja mas lufte, jam marrë në Zvicër. Sa vjeti ke posë? 13 vjeti kam posë. 13 vjetë? Po. Po prandaj, ti e fletë gjuhë? Ama, o kanë faza ma zëshme për një thmi, do me thonë 13 vjetë, në mosha shumë është kanë... Endishme. Endishme, se shoqërinë e kreti ke posë. E kilonë shkollos atje. Po, në klasën e 6, jam marrë në Zvicër. Shumë jam mërzit në fillim, unë e kam familjen këto, në të jemi ardhë këtë familjarisht, por ishte zërë se shosnijat mungoj këtë gjuha, nëse dishem asë një fjallë. Në të vërtit është një fazë shajo. është fazë shumë shumë e zërshme me shku një shtetë tjetër, e me mu përdur krejt një gjuhë tjetër, një vend tjetër, një shosni tjetër, edhe kur sta dish gjuhën, së mëjsh asë me bërë shosni, shqiptarë s'kam pasë në klasë hiqë, e më kanë vetëm e vetëmja shqiptare në fillim, po. Si të kanë pritë, më ndi këta këto? Mësust më shumë mirë, ama në zonë sa të shkanë pak ma zërë, se së mëjsh më kuptu kërshush, në fillim e shumë zërë o kanë, tjepër. Ama me ku, atërthmi jam sënë shumë shpetë. Mas një viti së kam pas ma problem. Kusht një mëj kemi bëdë tyrat? Ma shumë me babin, se mami se ka di gjuhën, babim një mëj kemi ma shumë. Shka konë ma zërë se përshemë matematike nga përdurim Kosovë, pak ma ndryshë se këto, u deshken sistem këtyne. Në gjashtën klasë ishte zërë se këta kanë kalu sistemin e mësimit, dhe me thonë fillim. Ja jam ka shumë zërë, ama babin e kam pas për të nëherët, o konë shumë vullnetar, në epke shumë. Shpresa, me mësu, me ba, me ba. Qëfar profesioni ka për indjet? Baba jem është kranfyrer, kranist. Po atje, qëfar? Në Kosovë nuk ka shumë i ri këto. Kusht mungon të mas shumë ti në të kohët juje? Shoqënia. Shkolla, shkolla, gjuha shqipe. Ekstrem, mungoj këse. Atër më kap kështresi gjuha, do deshë shkolla, deshke mu vazhdu. Me ecë, me klasë normale. E atër në shtatën klaset e masu deshke me lypë zanat. Zanat pa gjuhë ishte shumë zërë. Po ma në fund, ja kam dalë. Ju, të dyat keni talentet të ndryshme. Të dyat dini me gatu mirë. Edhe ti Shqiponja dhe shkruun. Edhe vizatan. Po pse nuk i botan Shqiponjë? Po dheri tash, do më thonë, është të vërtet, unë kam shkru dhe maheret që nga shkolla fillore dhe jo marrë me shkrime, kështu në vazhdimësi, mirë po ju edhe shumë. Pas i kam ardhë këtu në Zvicër, do më thonë, pak e kom lënë pauzë të kom bo për arsye të obligime të shumë ta që kom pasë edhe familjare, edhe profesionale. Edhe i kënë ndru vendin. Po, kënë ndru vendin edhe kanë ardhë shumë për me njëherë gjërat ndryshme, kështu që a moherë pasherë e kom shkru, do më thonë, se unë pëlqenë e kom pasion. Edhe në shkrim kur të shkruj, diçka ndina shumë mirë, e vizatimin e kom ma shumë si hobi. A mund t'i dregosh kamerës këto vizatimet tua, nëse bënë? Okej. Këto i ke vizatu këto të është në... Këto i ke vizatu ma herë, do më thonë, kjo është i vitë 2003. Edhe shkruan poezi. Se nuk e botan një liber, kur mund është me i bëhe dhe poezi të vetë, edhe vizatimet vetë? Po, në kam dërmend, do më thonë, sa i përket librit, poezi, edhe proza, i kam disa për mbledhje. Po, si që thash, një herë përshkak të pa mundësis, do më thonë, që s'kum pas shumë mundësi në këtë drejte me përpunu ma shumë, kanë mitë pak mbrapa, mirë po besoj se së shpiti do të realizoj edhe do të abëtoj një liber. Unë maherët konfitua dhe disa qmime. Letërsi?
Po, për sa i përket për poezi, në shkollë, kom fitu një herë një qmeme, pasaj edhe në radio. U me të thonë drejtën, pasaj, si që tasha ma herët, i kum lanë një herë këto, kanë ndohë shumë ndryshime gjatë kalimit kohësën dhe i kum lanë. Po, është një diçka se e kam plan me realizua. A mund në lexosh diçka nga krimtaria jote? Po, nëse dëshiron. E kam sjell një prozë. Kje sjell edhe ato ushimet aty? Janë kifle? Po, këto spontanisht, faktikisht, e ku marë sot në vetit. Ndërsa Margita i ka sjell këto, falim dirit shumë. Sko, përse? Përse? Okej, dhe më thonë një prozë që e kam shkru ma herët. Heshtje në dhomë, heshtje për rreth, heshtje kudo. Vetëm disa vibrimet e vogla po dëgjohen, dhe nga njëherë, muzik e shkurt. Ku je, ku jeni, nuk po të shoh, nuk po ju dëgjoj. Ku mbeti biseda, biseda e mirëfillt. Thuaje, thuaje fjallën e pa thënë. Thuaje e mos ma shkruaj të përcjellura edhe me simbolet e qudetshme. Dua, dua të shoh sytë. Mos i ull të lutëm. Dua ta shoh buzqeshjen e jo simbolet e buzqeshjes. Dua të jesh këtu. A ka dallim afërsia me largësin, apo është gjithçka njëjtë? Më mirë të të kem largë e të ndjej afër përmes zërit, sesa të jemi afër e të ndjej kaq largë përmes shkrimit. Më mirë të shoh ty tash, apo ta shoh fotën? A më mirë të shohim njëri tjetrin në sy, apo të bëjmë like? Çdo që ka që ftoht, ka që zëmt, pa prit mas në gjenjë rënqetje trupit, ka që vogël bota, ka që shumë për të thënë për mes gishtave në një të famshmin telefon mobil i ditë. Të lumë, së bukër. Shumë, me kjo e ka mesajin që të jemi sa më shumë në kontakt e jo me të përshëndruhemi në iPhone, smartphone, në jetë. Aty ishte ideja, dhe më thonë, kur kam shkru, me pengonin këto ka që shumë... Se po plasim me SMS-a. Këto zëpratje, vazhdimësi kanë orë të shpeshtu ma shumë. Sa kam shkru ma heret, nuk po dita shvitin e sakt kur, po sidomos në posu përgjësi, po dhe këto, tashti gjithë ka, dhe më thonë, u bo kjo si hit ma shumë me telefonë. Në një dhome dhe shkruaj me një tjetin. Shumë poezi. Aty ishte inspirimi, si më ka orë. Shumë poezi e mirë, une lutëm që të botoj shta ma shpejt një libër. Faleminderit. Margita, une njëtën time nuk kam pa një grua më të ofërt se ti me njerës, me shoqës i domos, edhe gatimet që i bënd ti janë vërtet magjike. Kusht kam su me i ba këto, gatojsa, e mbërësira që do mos, edhe a ke bërë shkollë ti për këto, edhe a e ke njës një libër me gatime? Une, mas shkollës filore, e kam vazhdu, dhe më thonë, zanatin, kam bërë për foragji edhe për pasticëri. A e ke dasht këtë? E kam dasht, gjithmonë. Se ku je motivu prej nanës? Mama jeme, banë shumë bukën për para na vetë kemi banë, nuk ka në pytje kur me blenë furë, edhe masë jemi orë në Zvicër, e ka gatu edhe këtu bukën? Edhe këto ka gatu, edhe banë shumë sene hala tradicionale të Kosovës, i banë këtu, hala sëd, aty inspirimi ma e madhe u kanë për mamës teme, se e ka talentin për me banë gjdo ha, se ka problem heq. E ka talent. Edhe aty ka rritë ideja për me banë për furë, babim thëj këtë gjithmoni fjallë buka, kur në gjinja nuk rinë kur pa bukë. E buka vynë gjithmonë, dhe më thonë kur nuk je pa punë me profesionin e foragjisë. Bile është mjeku maj mirë aj që gatunë. Po tash për rastin e... Shimë varë që ndeti, shonë. Po rastin e pandemisë, krejtu mshelen, furat se në mshelë. Dhe më thonë, shka do të ndodhë, fura funksionën. Edhe ajo konë një mendim shumë i mirë babes temë, më ka dhonë si... Po dhe e ke dasht, e ke pasur të e në qërë se... E kam pasur shumë gjak këtë punë. Si shpujt me të tërë është ta... Me tërte kam vazhdu, kam bo kurse, kam jem specializu për tërte, ma shumë, një tre kurse i kam kryu privat, dhe me thonë të një shkollë në Cëri, dhe ajo më kanë dimu shumë. Po kam edhe shoqni e klienta shumë mirë se ma besojnë punën,
besojnë mu. A merë shumë SMS-a prej tyre? Shumë, me... Për deri qëtash, vish pozitiv kam pos. Nuk e... Edhe baj me zemër, edhe knashtia ma ma dhe njëtën tema është kur t'jap dikujtur të t'ja dërzojnë dorë edhe kur t'ban, wow, falim dirë, shumë, shumë mirë ki bo. Ajo të knasht vetë. E ki bo di kanë t'lumëtur. Po. Unë kam qenë disa organizime tuat që i ke bo me gra, edhe kur nuk kam po organizime më të mdoja, nuk e di si vi njerës t'jirë një magnet. Edhe aty në të organizime kam po përvec se hare edhe biseda të mira mes shqiptareve, kanë qenë edhe të hujat, po kam po në se cilën tavullin me shumë përkushtim, me shumë, kanë po shumë komplimente rrëtushimit, rrëtë mëllësirave tua. Fajmë djetë. Po kemi organizu, dhe më thonë kam organizu shumë bramit grave, se shumë gra shqiptare se kanë thmi nuk e dalin mu taku, ose s'kan ku, s'miren, kërkush me të, dhe më thonë, edhe erdi dhe aty në ku jetoj unë, për me e ba një organizim bramit grave, vetëm gra, me menajt na, bashkë, me bisedu, me këcy, me kënu, me gjithë të cila ka nërej që ka dishka, ka pru me veti, edhe imi kënosh. Por kryesisht, ushqimet kanë qenë tuat? Po, mas shumë të të mjetin. Kur ke pasë tash para pandemis, u anullu një, se të shedhën me ardhë, u anullu më ndej? Në marë, se kem pasë, në fund marë, si të vjetë, e kem pasë, u anullu. Atër mos mujtë me basë se përshka ki Covidit. Shumë kush besoj edhe tash këtë kohë në pandemis, ka pas dhe për parësisë edhe për me, që e përmend dhe ti për gatesa, dhe më thonë. Ndo shta shumë kush nuk ma shumë ju në mësu me blej, e tash të në këtë kohë, u dasht me gatun. U desht edhe vetë me pregatit bukën, si do mos në atë kohën kur ishtë ke, dhe më thonë që ju më bëllën krejt. Po është kanë kohë, ma shumë, kina pas kohë për gjithë sen tash, në këtë kohë, se shumë një firme e në kanë bëllëra, edhe kemi nejtë në shpi ma shumë. Për atë arsye, ka pasë dhe për parësi. Amor ideja, po. Ju dyat i keni nga të fmi? Po. A vlasin fmi të tu Shqiponjë? Se me pas në emrin Shqiponjë, fmi të në të po. Po vlasin Shqipë, për mu ka qenë shumë rëndësirë. A ndikin shkullën Shqipë, a vetë vlasin? Po vajza ka qenë edhe në shkullë Shqipë, e ka ndjek një vetë, dhe pas taj përshka ka angazhimeve dhe shumë ta dhe do më thonë shkollës këtu në Zvicër ju bo pak shumë edhe e la, ndërprejti, po unë e mirë në në qëpë do më thonë edhe vetë me ta edhe flasme na flasme ashtu kështu vetëm shqip në familje edhe familja në përgjësi këtu e përmenda amërës të familja është e madhe familja burit normal, fëmija ka njëherë edhe mes veti flasën të dytë djallë edhe vajza nga njëherë flasën edhe pak gjuhën zvitrane po une nuk i përzinë në atë aspekt, vetëm unë ja u këthej shqip mendoj se është rëndësishme ata kur kryshin gjermanesht, ti ju a këthej shqip unë mendoj se është rëndësishme dhe më thonë fëmija du të minjuf të dëgjut na këto pojetojmë ato ashtu kështu në shkullë që e mësojnë po une ja u këthej shqip shqip ja u këthej ata dhe nëse ata kryshin gjermanesht ata më të kishtë jo, normal në përgjësi flasim shqip po nga njëherë kur të habitën apo që mësojnë edhe nëse dukën që fëmija nuk po dina ma në momentit saktume, si do mos në Kosovë ku qëkujmë, shihet se, okej, e din, do më thonë e flasin. E din qua? E din. Djali pak ma heret, do më thonë, kur flisnim na, një kohë e pat pas folke veç se përshka këtë vajzës, ajo një kohë folke ma shumë e të vëgju zvitrane, edhe unë e pat pas pak, dhe isha nuk po mbetit kë, vetëm nuk po mundet shqep me fol, po ju, fatë mirësisht edhe aji filloj vesh një faske edhe filloj të një. Në ashtu kështu vazhdimisht të full gjuhën shqip edhe filloj edhe aji shqip me full. Margita e fëmi këto? Po, vajza në kama, po. Vajza është në tretën klasë, fol shqip. Vajza jote quëtë Kihara. Po. Dhe kam dëgju se është shumë talentume në hobin e vazhdimit. Po. Do këtë jo vetëm vazhëm, ka shumë hobi, shumë talente vajza jute. Vajza me të vërteta është shumë talentume, aktive. Këtësen një është kërcim, dhe më thonë, dyherë për vazhëmin. Banë dyherë një jaftë, se shkon intenziva të. Shqipë të në din të dytë,
djalin e kam 5 vjet. Edhe ai shqip fol perfekt. Edhe djali. Edhe djali dytë kena mësuar. Djali akon ai hobi? Djali për momentin edhe ai është nët, po është privat e pagu. Nga e kjo idea për notin ose nga po mendoj kjo dhuntia e notit kushtaton mirë. Kjo është ideja ka ardhur pimi më shumë. Ideja ka ardhur pimi se unë kur jam marrë në Zvicër jam kon 13 vjet dhe na. Është ditë minutue. Nuk kam ditë minutue. Është kon shumë zor. Si nxans me thon në shkollë se nuk di minutuese, fëmia nuk të kuptojnë. Edhe keshin. Edhe është frikë pas frikë. O kanë është shumë frikë, se nuk na kishronive me shku një bazen me nëtu. A për atë shka ko kanë ideja pisë se jam kanë të fmi, me thonë, smija jam ka me ditë natë shumë mirë. Mos me pas problem në shkullë, kur. Njëherë e kam pas bo një intervjistë me mësuas edhe me prëndë të shkullës Shqipe, edhe i kam pas gjithë disa që nuk i njofë fare. E kam pas një Diana, duke të ka bashi, e ka bëjemrin. Edhe ajo ka ardhë si kur të në Zvicër, edhe është përkushtu shumë për me ngritë shkollën Shqipe në Sotër, në një rrethin të. Edhe mandej, kër e kam pyti, kam thonë, po pse ka të shumë, ajo atë shumë ka fliju kohë, e ka sakrifiku, sa që jam habitë se ajo vetë, nuk i dija ka qene lindur apo e ardhur si fmi. Më ka thonë, sepse unë kur ka marrë këtu, nuk ka pas shqiptar, edhe më ka duke se qenë ka tërp me qenë shqiptare. Unë du që fmija jem me qenë krenar që shqiptar, me dasht edhe me dit që unë e vetë, edhe më di, sepse nëse nuk je krenar me gjuhën, atëherë e ismut. Nga, me thonë, turpi që i kim brenda mandit të, është bëhët smujë. Po së duhet të skur me më shef për i ardhën për i kekë ardhë. Unë jam shumë krenare se... Po, edhe në mendoj ashtu, do më thonë, traditat tona, edhe pse jemi këtu në perendema, po kudo që janë shqiptarë, traditat e vjeta do të mirujtë. Se edhe këtu vlerësohet ma shumë faktikisht nëse i runë traditat e tua, edhe kulturën tënde. Ma ato prezentohesh e me që ato identifikohesh si personë, si shqiptarë, edhe është diçka shumë e mirë. Edhe besoj që vetëm përparsik. Nuk është asë të arsyshme me më shef për e ardhën të tonë për... Po tani se jemi shumë shqiptarë, bargit tash menojmë kështu pa të nuk kanë ardhë, e s'ka posë shqiptarë shumë e ato, do shtatë edhe në fillim edhe ka qenë një imazhi keqë, për italiantë edhe për shqiptarë, është folë shumë keqë, të kanë bëndë do shtatë edhe muni keqë, që duke të talurë. Mande i si fmiti, e pranon të aldhjen ashtu edhe, e më shef, mande i vetën. Jo, në pritë, pëjse këgali e vajzë është të të mje e parë, e kam su për me thonë se jam, unë e vi për i Kosovë, unë nuk më hojmë kur, se ajo u rritë këtu, ta shkali këtu. Edhe është krenare. Edhe është shumë krenare, edhe falë shumë i shqip, edhe valzën shumë bukur shqip, nuk e kemë më hu kur. Po për valzën shqiptar, ajo përmendet që valzën bukur. Unë shpresoj që ajo ka me mri shumë. Sa ka zxat studimit për ushimet? Se ti ke studiu ushimin? Tri vite kam. Tri vite. A ka qenë vështirë? O konë shumë zërë se të gjuhën e kuptojshë, por problemi është se shumë sene se shka ka punë të ushqimit shumë ma fel me hi. O konë shumë zërë mi kuptu, po... Ushimi është deti. E kam posë se... Në bështetjen për i prindve të mi shumë, se u mërësha jo spjegojisha babit për mas shumë ti, se shka është gjemanisht dhe ma për këtë e kënë Shqip, ma spjegojke dhe ma mirë për me kuptu se shka... Babi ta spjegojke. Po, babi u marë shumë me njëve. Me pas ba dhe një kurs, do këtë mund është me ke mujtë mandej me u ba dhe këshiltare për ushimin. Po. Po me pas vazhdu, por nuk kam vazhdu ma ti. Sëpse ti punon vetë? Po, jam specializu ma shumë, jam koncentru të turtë, të më thonë specializimi turtë. Edhe ki shumë emër ke bo, në kanton Cyre si dhe mos, ke bo shumë emër me... E baj me shumë... Edhe klient, ndoko ti ki shumë Zvicranë? Po, kam shumë Zvicranë, edhe shqiptarë kam shumë, se më përkrajnë shumë, rëthina shëqërisë, edhe atër vazhdanë, se që kur ta shosht i një turte, një fest, edhe vetë ku... E di se unë katër shkolla që i një, ku për këthej, kanë porosit prej teje ushime. Dhe ka ke marrë shumë komplimente. E më djerit. Do të dhe unë e pra me porosit të aprovojme edhe në... Unë e kam punu në disa shkolla dhe kam përkëthy edhe kanë marrë ushime prej Margitës edhe kanë thonë mrekullik. Nuk i di kjo këtë durët magjike i ka. Që di është roli që moderatore, shqiponjë?
Po roli si moderatore famtesh është, do më thonë, ne mi sensibilizu sa ma shumë prindrit. Edhe përvojat e veta, mi nda, edhe sa ma shumë mu informu, po edhe integrimi këto është në realit veçantë edhe mu integru më njëra tjetërën, po na kemi edhe broshqyra që i marëm prej kurseve dhe i shpërndajmë ato, do më thonë, të prindrit. Ma ndi kur mbledhemi, i vendosim ato fotografitë, Ka foto, fotografit i kemi zakonisht për me prezentu për shambull atë temën edhe gjatë diskutimit, ku përqëndromin foto, ka dhe filma, po përfundimisht kemi edhe informacionet ndryshme ku mu drejtu, ose për pyti, ose për pamar për rastysh diska, kemi informacione, broshura, edhe nëj këshilla, po diska që ka i marmi prej kurseve që i kemi. Sa to janë përkëthyme, do më thonë, moderatore, na ka gjuhtë ndryshme, nuk është se one i mbaj qëqipë. Famtish, i mbaj me gra shqiptare. Mundesh edhe me gjurë atjera. Shumë, momentalisht jam duke bo internacional. I mbaj edhe me gjermanisht, dhe normal kush mundet edhe gjermanisht, mundet edhe gjermanisht me mbajt, por moderatore ka dë vendeve të ndryshme. Për shambull, aty one ku jam, jemi 15 moderatore, dë vendeve të ndryshme, Turkia, Italia, se cila, edhe i mbaj me zakonisht me grupët e gjuhës tamtare, Ma shumë, po dhe kush mundët? Famtish organizohet në përshkolla, unë kam bajt famtish edhe në konzulatën e Kosovës, organizohet në për shumë vende, në projekte ku mund të integrojë që edhe famtish. Margita, ti je drejtuese e qendrës familjare zvicerane, një rol shumë i mirë. Po, kur kam ardhe në fillimë në atë katunë, në ku jetë e tashë, Dojshat të interniftojshat pak katunin, me hi pak nasi shqiptar, me u lidh pak me shoqata të katunit edhe mora me drejtimin për... Mora një drejtimin për shoqata familjare zvicrane. Ti edhe atë lokalin e atë shoqate e ke shfrizu gjithoherë dhe i ke mblidh gratë shqiptare për festa, për neja, për qef. Aja ditën është lokali përdoret për gratë se kanë lindë frisht, dhe më thonë, se kanë me të fushë. Po, dhe qëndër familjarë është? Nanat me thmi, shkujnë aty, kur kanë vyne i këshilën e sen, për me ditë që shka me bosh, kanë të boga bima, po dishka i kemi aty pëntoret, se i një mojnë. Dhe mbramja është mshele, kam organizuat të mbramja të grave shqiptare, se... Gjithmonë i kemë gjithë grave shqiptare, të gjumët. Po. Edhe pse ke arë fmi këto, po, gjithmonë i ke ditë rolin e bashkimit të diasporas tonë. Po, është knaqësi shumë e madhe, gratë me fërë, kam pasë edhe nacionalitat tjetët tjera. Po, gjithmonë kanë qenë ato. Edhe ato, shqiptarët edhe kemi knu e kemi këcy shqip. Keni knu edhe me depile. E kemi bërë shumë atmosferë të mirë aty. Si në familje. Shqiponë, që ka me ndonë te, sa e ndihmojmë ne shqiptarët njëri tjetërin në Zvicër? Pa ashtu edhe për ty kjo është mangit të pytje. Se u lida me ato, se gjithmoni ke ndihmu gratë duke i takue. Po. Po, vazhdojë në vra njerë. Mendoj se shqiptarët ndihmojnë mjaft, do më thonë, njëri tjetërin. Jemi solidar. Na jemi solidar edhe na kemi ndihmu gjithmonë. Edhe para luftës, edhe mas luftës, edhe tash. Mirë, po mendoj se, do më thonë, para luftës ndihma ka qenë ma e madhe, ma shumë. Po përnej këtu, ne njëri tjetërin sa e njëmonë. Nësë është fjalla dhe me thonë sa e njëmonë diaspora për në Kosovë atje, është vërtet se shumë kemi ba dhe gjithë mund ju kemi përgjith nevojave të natyrave të ndryshme. Po këtu njëri tjetërin kur s'kemi punë ose... Po edhe këtu... Për me gjithë punë, për mu integru, për loj halë që si e ljeta. Dhe me thonë edhe këtu ndihmojmë njëri tjetërin, edhe pëse ndoshta si qëta është jo me qatë intensitet si kuna ma herët, po ndihmonë se cili, dhe besoj se shqiptartë, unë mendoj se shqiptartë ne jemi bujarë, jemi solidarë, jemi zemërgjërë, do më thonë këtë aspekt jemi dhe shumë të shoqërushëm. Kjo është një cilësi shumë e mirë që e kanë vrejtë edhe këtu, në përëndim, edhe vlerësot edhe nga këta shumë. Vlerësot nga këta shumë, nërmal ndoshta ka diqka, se asë një shtetë, prej asë një vendit nuk janë është ndoshta perfekt njerëzit në gjdo aspekt, ka se cilë i vend negativitete, mirë po, na mendoj se për smirë edhe për në të aspektin e shoqërushëm që jemi, jemi dalumë në shqiptartë.
edhe kjo është një cilësi shumë e mirë dhe vazhdimisht mundohemi me ndihmën e tjetrit me atë sa kemi mundësi. Por unë mendoj se nuk do më thonë se ndihma është vetëm me vepra, ndihma është edhe ndonjë fjalë mirë, edhe ajo është diçka shumë e mirë. Shumë e mirë. Që ndihmon sikur për mbështetje morale, na kemi nevojë për një mbështetje morale, që ne kemi familjet tona këtu, ne jemi një familje me njëri tjetrin. Ashtu është, siç e përmend edhe Margita, për shembull me gratë apo me pas kësaj takime apo projekte të ndryshme. Ja, vërejtje, unë i thash se javën e kaluar ka qenë Bajram Sopi në emision, kjo më tha Bajramit. Kjo kujtoj se po vjen Bajrami. Bakbao. Jemi lidhë me njëri tjetëri në këto. Me të vërtet po. Po, po ashtu, do më thonë, mendoj se është diçka shumë shumë e mirë me njëri tjetërin me konë të letë dhe me mos me humbë këtë vlerë që e kemi. E na shqiptarët e kemi këto, e kemi, është një diçka shumë e mirë dhe do të me mbajtë këto. Nuk e fillu nga nana Terezë. Nuk do të mu zbej kjo, se pak ka fillu mu zbej, amo nuk do të më vazhdu hala ma shumë. Kjo që ka fillu më uzbe, më ka nëzit me... Kjo është a i shkaku që unë e kam njësë këtë emisionin reflektor. Sepse po mungon a e reflektimi që ka qenë dikur. Sot një shqiptar mbetët pa punë edhe të gjithë dhe u dukët normal. Por ne duhet akoma të mbashtesim njëri tjetërin. Kjo emisioni reflekto është një diçka shumë e mirë, Hava. Është një reflekto, do më thonë edhe emri, është tepër i qelluar, po edhe reflektimet pozitive që i sjellin këto, besoj që është shumë shumë e mirë edhe është ideja tepër e mirë për këtë emision, për gëzoj edhe një herë. Faleminderit. Margita, ti ke lindë në vendin ku kanë lindë nëre, ku kanë lindë nëna e nënës Terezë. Po. Unë kam linë të vendin ku ka linë nëna Terezë. A, mos është kjo ajo arsia që ti je ka qumone me njerë, se ka që rezatim pozitiv. Si e sheti sot shqiptarin këtu në Zvitër, sa po e ndihmojmë ne këtu njëri tjetërin? Unë kam pas për deri tash shumë raste pozitive, e kemi ndihmu tash aty ku jetoj, jemi një bashkësi shumë e mirë shqiptarësh, në fejë muslimane apo katolike nuk në kalujt kur gjarol, i kemi ndihmu dhe i ndihmuim, vazhdojmë non-stop me pas ndimin e njëra tjetërës. Unë e shohë shumë pozitiva, nuk e shohë vrejtje se u zbedi shka për momentin, nuk ka pas rast dhe rritash. Shpresoj që të jemi të tjilë gjithmonë. Për fond me ju pytë cilat janë aktivitetet tjera, pun tjera, me cilat ju mereni ju dyja në Zvicër. Shqipojnë? Po, unë kam mjaft aktivitetet, do më thonë që mirëna dhe një ndërto është edhe si krabel grupe, këto quhët është një grupi zvaritësve për fëminë në moshën, derin moshën 3 vjeqare, që 5 vite këto e bëj, do më thonë, premteve, një ditë njovë. Qëfar aktivitetet bëjnë ato fëmija të? Fëmija vinë është si kur qërë dhe për fëmijit vogël na, dhe më thonë, vizatojmë edhe pundore, po edhe valzojnë fëmija, edhe me nana, dhe më thonë, edhe këndojmë. është një diçka shumë e mirë që është shumë e dëshirushme. Dhe ko nëna me fëmijit bashkë? Po nëna dhe fëmijit vinë, dhe më thonë, grupe, është një grupë. Unë e kumë bajtë ma herët edhe Shqip, po edhe Gjermanisht. Kote fundit ma shumë Gjermanisht kumë bajtë, do më thonë nacionalitetet ndryshme vinë, edhe në gjuhën Gjermane, këngë të ndryshme edhe bashkë popime dhe kafe, po tash normal pandemija i ka vështirësu shumë gjëra. Kjo është një ndër aktivitetet, tjera aktivitetet do më thonë fërfamtish, fulla ma herët edhe këto që është 8 vite që e bajtë. Staj përket këtu në Zvicër kam përfundu në vitin 2014 edhe një shkollë për kontabilitet, administrat, edhe në do më thonë se përket administrat punoj aty këto, kur si pas mundësive, dhe punoj edhe në aktivitetin kodrët komunës, këto është si animatorin, me fëmi. Lezime me fëmi. Aktivitetet ndryshme. Po vinë fëmit me... Lezime me fëmi, jo, po është aktivitetet ndryshme, unë jam si mbi këshyrëse, do më thonë në venet ndryshme ka aktivitetet si pundore, po dhe vizatime, po dhe është një park i madhë, se vinë atë edhe unë jam si mbi këshyrëse dhe do më thonë si animatore në drejtimet ndryshme. Por edhe një projekt tjetër që e kumë kry vitin e kaluar është me ledzo një prallë, madhuro një prallë, edhe ato pritët se shpejti do të realizoj.
e për momentin është edhe ajo në pritje. Edhe do të jesh edhe punëtore e televizionit Syri, me sa e kam kuftu. Kismet, ta shofim, nuk e di, nuk po bëm të jende. Margita, që po bëm ti në kohën të ndët lirë? Unë... Kim jaftë angazhime me fëmi, me hobit e fëmive, me hobin të ndë. Mire ma shumë e shoqatën familjare aty në Katun. Ajo është një punë që nga bënë krenare. Për... është një qender e njohur në Zvicër që ti e ke mri me drejtu. Kjo vërtet është... është për një blet e shqiptarët i ndimoj shumë, kur të kanë ndo një letrë apo dishka se dojnë aty takohëm për këthim. Po, me marë mendimin e gjithujtë. Po edhe mu integru si na shqiptarë, sa ma shumë mu integru aty në Katun, bajmë shumë aktivitete me shoqaten, për shembol është një se bajmë dyher në vitë më tjeshat se nuk i përdarë, shka një shet atje, aty unë ndihmoj shumë. Ishit një, ishit si në gratë, roba që nuk i duen, fëmive. Po, unë për vetë i roba nuk japë kur, se unë i dërgojnë Kosovë. Dërgën Kosovë, mjetë të Kosovë. Kur se të mitë porritën shpejt, edhe atje mund, kjo është një reflektim, te jetë pozitiv. Atë dhe jotë, kur nuk i dalim hakot. Atë dhe jone kemi obligim. Faleminderit shumë të dyjave që ishin në emision, ju dëshiroj suksese në gjitha aktivitete juja. Miru pafshim, shikuar të ndëluar në emisionin tjetër. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.